E pra me shemi të dashër, patët mundësi të ndisht një blokun e parë muzikore, tani është radha me tëftuarin tim për sot, cilin e prezentova dhe në fillim, është këngëtari pikërisht nga qyteti Unitetovës, bëhet fjalë për këngëtarin Isa Nezhiri, i cili ndryshe do të thënë edhe është pjesë e dasmave tuaja që mundohet të sjellë një atmosferë shumë të bukur për juve edhe që të mbetet në kujtimin tuaj. Për më shumë thënë do të flasim me Isën për gjithë karrierën e tij si këngëtar, se si ka filluar. Isa, faleminderit që po na u ftesën të jesh këtu me mua, shpresoj që do kalojmë bukur gjatë intervistës. Faleminderit edhe ju për ftesën që më ftuat. Sonte, e përshëndesim gjithë stafin e TV-kohës. Faleminderit. Fillim kisha dashur të më tregosh se kush është Isa Nezhiri, më thënë një biografi e shkurtër. Unë jam Isa Nezhiri, jam nga Tetova, e kum mbaruar shkollën fillore të muzikës, edhe shkollën e mesme të muzikës. Po si fillove të merresh me këndim, më thënë fillimet e tua të para, konkretisht me muzikë edhe me këndim. Kus ka frimzu në fillim? Unë nga i vogël që isha, kisha një talent, dhe më thonë që vjen prej Zotit ajo vjen, kisha qef muzikën e kisha qef. Po tu, 9 vjetë i bona, 8 vjetë pastaj, babaj më qojnë në shkollën e muzikës, edhe aty unë shfrizovat që ta talentin tim të tregoj. Edhe fillove të punosh rrëth asaj. Po sa këngë i ke deri tash të realizuame? Në më thë prej fillimit e deri tash. Po i kom një 12-13 këngë që i kom bërë deri tani. Për të këngë me këngë ke punuar edhe a kanë do një nga këngë tua që e ke shkruajtur tekstin vetë? Po ka shumë këngë që e kom bërë tekstin vetë, por edhe ka do këngë që mi kanë shkrujt autorët. Është do pjesë ka Ejup Shabani, është do këngë, Senka është... Kompozitore një orë dhe. Edhe në studio që i kom bo, studio Meti, studio Gjeni, këto që vazhdimisht jam të punu ma ta. Po sa jemi të këngët, kisha dash me më tregu a kanë ndonjë nga këngët që ka të bëjmë jetën të ndë private, pasi që these dhe veti shumë tekset e këngëve. Do më thënë ku i ke gjithë frimzimin për mi shkuj tekset. Jo, po dheri ta një nuk ka në jetën tim private që të bëj me këngën tim, nuk ka. Po vazhdimi që ku më ndu kota shtu të shkryt thjesht tekstet, po. Mi shprejtë, më thonë, mendimet në letër dhe pas të edhe mi këndu. Po ta shkisha dashë më tregosh sa i përket do, asë ma beqfa mund të rathuash rrëth kësaj pjesa. Kur ke filluar, më thonë, të këndosh edhe në përdasma? Kam filluar në përdasma që në 14 vjeqë, kër i kam pasë, kam filluar, po deri më tani. Po, kryesisht në cilat vendet ka ra puna me këndu saj përket të asmove, dhe qka të kam beti, qka më thënë që ka ndodhë dhe më thënë që mundën me qesh publiku, që atë raseve në për të asma, më thënë me haru teksën që atë lodhjes që më thënë të asma zgjati me orë tana. Po, deri tani nuk më ka ndodhë kështu që të haroj tekst të haroj në ikonë. Ose mërzu që atë skene, se më dhëmë që ndodhë. Nuk më ka ndodhë, nuk më ka ndodhë. Po tani kisha dash me më tregu sa i përket, më thëmë pasi që jemi në prak të vitit të ri, sa i, më thëmë, ku kime qenë për vitin 2018, mbramjeve, më thëmë, të vitit të ri? A kime qenë prezent i kënd? Po, për vitin e ri, ende nuk kam menduar, po ende nuk më ka arë në e ofertë, po mendoj që program festive, kemi festive, kemi qenë pjesë, më thënë, ndonjë program festive. Jo, deri tani, jo, po mendoj më mirë të jem shtëpi me familjen tim, se vazhdimisht ku më qenë, po këtë vit du të aprit me familjen time. Po dhe qenurit, do më thënë, në këtë pjesë të bon që me qenë larë familje, su që të pak të në qatë natë, me qenë prana të me sigurisht që duat. Po sa jemi të familja, kisha dash për më tregu si që në kohë, do më thënë, midis shoqërisë, familjes edhe muzikas. Sa mund është, dhe më thënë, mi u kushtu ko shëqëris, familjes edhe muzikas. A të bon problem kësën? Jo, së më bon problem, po njëri kur donë të gjenë atë kohën, e gjenë edhe për muzikë, edhe për familje, për qëka dush mund ke kohë, dhe më thënë. Nëse donë, dhe më thënë, ke kohë. Nëse donë, ke kohë. Sigurisht. Varet për njëri ju të. Ata është kisha dash me kalu të këpjesë e intervises për gjithë dhe për gjithë, që janë pyjtë, më thënë, nga jetë e përtiqme, që është e dhe përse unë e lecëk t'i përgjigjesh, që të shko me pytjen e parë. Ta lecëk? Pytja jote e parë, thotë se cila është shenja juaj e horoskopit? Shenja i horoskopit është gaforja.
nga forja. Sa i beson horoskopet pasi jemi te kjo pytja? Po, kam lexuar, ka disa ditë që kam lexuar në Facebook. Mm-hmm. Andikon kjo të të dhe më thënë se të diçka që dita jote sot kam e qenë keqë dhe a ndodh ashtu? Nuk i besoj shumë, po dhe njëherë dalin do të vërtet. Edhe thë pas ka diçka të vërtet. Po nuk dihet puna zotit është. Sigurisht. Normal. Vazhdojmë me pytjen e dytë, mundesh me përgjith, shkëm deri të 5 pytje. Kështë që kjo është pytja e dytë për ty. Cilat janë ato tre gjëra që i mban gjithmonë me vete? Në tre gjëra që gjithmonë i ke me vete kur dalin. Gjithmonë i kam. Gjëja e parë është telefoni. Sigurisht si krejt ne. Normal, po. Gjëja e dytë. Shka mundet me qenë gjëja e dytë? Normal, parat, i mban me vete. Edhe tre? Gjëja e tretë. Veshtja. Mundo është më tëndër. Nuk ka veshtja, normal. Normal. Vazhdojmë me pytjen e tretë. Ta lecojmë. Pytja e tretë të tregonaj Barcolet. Apo, apo. Do një vitë të qka që mund është me nda bashkë me shikusit e pas ditës në kohë, që mund është me bo me qeshë. Qfar do të qofta ju? Barceleta une nuk jam. Ose ndështë asë kujtohet e është për momentet. Nuk më kujtohen, po ma mirë në vjenë me knu se me tregu Barceleta. E po të ratëm nëse mund është me këndu në pjesë të refrenin, mas je përmende vetë. Në pjesë të kongës më thënë që mund është me interpretu të ashtë për shikusit e pas ditës në kohë. Mundet, së është problem. Ok, është rada jota. Jep dëreqje, mos pronon, të thua shpo, kur nuk e do. Jep dëreqje, mos në shkruj, mos se buon vetën me vujt. Panderit. Vazhdoj me pytjen e katërt. Mundesh me përgjith pytja e katërt, pas e shkëm edhe një edhe këthemi prap të interviste karierës muzikore. Pyetja e katërt është, sa është e lehtë me të kuptu ty dhe sa të lehtë e ketë ti me kuptu njerëzit? Unë për me kuptu njerëzit e kam shumë lehtë, për njerëzit me më kuptu mu pak si rëndë e kam, për nuk e di. Se di, nuk e di. Nuk e arrit alo. Nuk e arrit. Unë i kuptoj shumë shpejt njerëzit, sa e shumë njerën, mi njerë e kuptoj e. Pashtoj me pyetjen e pestë. Reagimi parë kur shohësh mëngjes. Çka bën më thon kur shohësh drejt mëngjes? Sa i hap syt po flasim. Sa i hap syt, normal. Zgjo mëngjes. Normal si shkon i laj syt e bësh një dush. Mhm. Filloj mëngjes të ndëgjoj muzikë, sa jam i qetë, do të thon nga gjumi. Vjen ai ide më mirë, ai mendoj të muzika, mini. Kjo është pak a shoh. Reagimi i parë i mëngjes. Sa zgjo mini është këtë muzika. Se jam ma i qenë. Të ndimon për me fillu ditë në pozitivisht. Po, ndimon. Tregoj në melodi ma interesant me diçka. Sigurisht. Po tani t'i kthehemi prap muzikës, na tregon se a kemi plan do të thonë ndonjë projekt të radhës që kanë me pas mundësi do të thonë fansat e tu me ndiqu gjatë vitit 2018 ose mbrenda dhe këtyve muajve vazhdim. Që na ka mbetë edhe 2 muaj deri në fund. Unë për vitin 2018 kam bërë një këngë. Shumë të mirë, e ku më orkestruar vetë, studiot e Meti Neziri, tekstën më ka shkruajt Senka, për i kam bë videoklipe gjirimit për vitin e 2018, kam qenë në Prizren, gjithashtu edhe këtu të ne në Tetov, për i shalë dhe të marim pjesë edhe të ju të TV-koha. Sigurisht, ju mirë presim, kam e qenë këna si dhe për një. Besoj se vazhdimisht do të punojmë për 2018, vetëm punë, si thej natë e ditë vetë shpunë. E të është krejtë në fund, kisha dash një porosi, do më thëmë, për tri që meren me muzikë, ose të pakten edhe për shikusit e pas ditës në kohë. Prej anës anë, do më thëmë, një fjallur të se porosia jote për në fund, për tri tonë qytetit tonë. Qëfar ju kisha thënë? Ju kisha thënë që të punojnë sa ma shumë, normal, gjithkush me profesionin e vetë, të punojnë ma shumë, të ketë punë. Mos të ndalën, do më thëmë, mos të rëzonë asë. Punojnë sa më shumë për profesionin e vetë që e kanë, edhe ishë alla sukses e kanë gjithmonë.
sukseset qofshin bashkërisht me gjithë neve. Faleminderit, sa më shpresoj që do të kemi përsëri në studion emisionit Pazita në Kohë. Ishte më thënë shumë kënaqësi për neve që isha sot këtu me ne në emisionin Pazita në Kohë. Faleminderit. E pra, miqtë të dashur, tani është ora për të ndjekur edhe një tjetër pikë muzikore për ditën e sotme, pas do të kemi përsëri në studion.